Për të analizuar më shumë këtë përballje, do të kemi në një lidhje në Skype një ish futbollist i cili ka mbajtur të dyja fanellat, si atë të Vllaznisë ashtu edhe të Tiranës. Ai sot është trajner në Emiratet e Bashkuara Arabe, mirëpo gjithmonë e kthen vëmendjen tek futbolli shqiptar. Me ne në A2 Sport Gilman Lika. Klasika e futbollit shqiptar, dy ekipe me të cilat ke përjetuar shumë emocione, të mira dhe të këqija. Çfarë pritshmërisht ke nga kjo ndeshje, Lika? Rallë parë për shëndetje, të thëmë drejten është një ndeshje shumë e veçanë. Unë e kam përjetu me një emocion shumë malë, si kur kam kenë me Tiranën, ashtu kur kam kenë edhe me Vllazninë. Është klasike kampionati shqiptar edhe gjithmonë ka pas një interes shumë malë nga të dy anët e tifozërive. Nëse mund t'ju pyes sot për këtë do të bëni tifo? Po, diskutim që unë jam Shkodranë dhe gjithmonë e kam deklaru që jam tifoz i Vllaznisë, por gjithsesi Tirana ka kënë gjithmonë shija jam e dytë. Klasika e futbollit shqiptar, si që përmëndëm, duron shumë emocione. Sa ju ka marrë mali që t'luani edhe njëherë për balë Tiranës, apo qofte edhe për balë Vllaznisë me fanelën e Tiranës? Thëmë drejten e kam një shumë mungesën e futbollit, sepse ka kënë një sport që unë jam rritë komplet, ta njëtë në teme kam kalu me te dhe t'jemi sinqerte, kanë kalu po thuj se 4 vite që e kam lonë sportin edhe haloj sot e kësë dite e kam shumë shtirë edhe kam marë shumë madhe për me lujtë futbol, për gjithse si kjo është jeta. E përmëndëm edhe pak më parë që edhe pse jeni largë, vëmëndja nuk është shkëputur nga futboli shqiptar. Këtë vit titulli kampion do të caktohet me formatin Final Four. A do tjetë një penges apo një shtys kjo për skuadrat për të fituar trofeu në fund? Për mendimin tem është një skem që nuk më ka pëlqyer, jemi sinqertë, edhe shpresoj që vitin tjetër ta ndryshojnë direkt, sepse nuk e di, duke sikur edhe shumë ekipe, edhe gjatë kampionati sikur e kanë ulët e ritmin e tyne gjatë neshëve, baktën me atë që i kam pa une. Është një diçka që nështë për mendimin tem mund të fitojnë kampionatin edhe një ekip që nuk ka bëjnë një kampionat shumë mirë, pra nga vendi 4, a i ka drejtë edhe mundet më shpallë kampion. Kjo nuk duket e drejtë. Në, vërtet. Në, është, do të shikojmë se si do të përfundojnë dhe në fund, po jam i bilën që është një skem që duhet mundru sa ma parë. Qëndrojmë të klasikja futbolit shqiptarë. Si e keni parë dy skuadrat, pak të nderi në këtë pit këtë kampionatit, Vllaznia vjen e curim pozitive, dërko Bardhe Blut kanë tre ndeshje që nuk kanë regjistruar fitore. Kush mund tjetë ajë futbolisti që mund të bëjt diferencen? Po, Vllaznia e kam pasë një ekip që nështë nuk ka shumë kualitetin për bëmin e saj, por që kanë bëjt një pun tjerë zakonshme edhe gjithse cili prej tyre i është marë maksimumi. Edhe kjo gjahë ka bëjt dhe me thangë këta rezultatet e fundit që ju i dini shumë mirë. Kurse të Tirana, të mdrejten kam pasë për i shmëri shumë mëlaj këtë vitë, duke po edhe grupin, mendoj që ka lojtarë shumë cilësorë, por që nuk kanë arritë me i marë maksimum në këtyn e lojtarëve. Çfarë mungon kësaj Tirane, Lika, që nuk po funksionon ashtu si që duhet, pasi emrat i ka, eksperiencën e lojtarëve ka, cilësit gjithashtu, çfarë mungon që kjo ekip të eci për pare si pas jush? Të shi ne e shuim pak për i larkë edhe nështë nuk mundë me dha një përgjigje shumë sakë. Nështë ata që janë aty ofër i din, nështë ata problematikat e ndryshme që ata mundet të kenë. Por gjithsesi, unë prapi jam i ati menimit që me lojtarë, me kontingjenti që Tirana ka, dhe me thanë nuk duhet me kenë në ta nivele ku është. Kurse për me thanë se qëfar problemit, mund të ketë, jam largë edhe, jena largë ambientit dhe me thonë edhe nështë nuk mund të me dha një përgjigje shumë sakë, por jam gjithmoni ati mendimi që me ata lojtarë a dash me marë shumë ma tepër. Si pas jush, cili është ai lojtarë që mund të bëjt diferencën në klasikën e futbolit shqiptar? Jam i mendimi që bala e ka bëjt dhe i të shi, por besoj se ka me bëjt dhe këtë neshje. E vërtet, në fakt, bale me gollat e ti e ka dërguar Vllaznin deri në vendin e dytë në klasifikim, po, si pas jush, deri sa larkë mund të shkoj kjo Vllazni, a janë Shkodranët në gjendje për të rikthyer titullin kampion pas më shumë se 20 vitesh në Shkodër?
Tjemi sinqert, po të e kthena pak mrapa në kohë, nuk do të kisha prit këtë preqmëri, që, nuk do të kisha prit këtë rezultate që ekipi ka marë. Por duke pa e sërin e këtyre dhe të neqeve të fundit, si unë, apo çdo shkodran tjetër, apo çdo njëri i sportit, mendoj që titi do është krejtësisht se mujtë, ashtë ma tepër dhe me thonë me këtë skemen që është bëha, ashtë krejtësisht janë vetëm dy neqe. Pra, ti po të fitosh dy neqe në final 4, duke edhe garit, sikur 4-shja është kap, me ndajon, me 99%, me dy neqe, gjithse cili ekip i 4-shë spar mundet me dalë kampion, pra, ashtë dhe gjahë e arishme. A që ma tepër, që për ju në fundit, Vllaznia ko kënë, nështë ekipi ma në formi kampionatit. E vërtet, me curin pozitive të shkodranve, gjithçka është e mundur. Po ju vetë e keni pengë mbase, sa do pak nga karjera juaj, që nuk e keni fituar të pak të njëherë titullin kampion, qoftë me Tiranën, qoftë me Vllaznin? Thëmë drejten, nuk asem kam e të nejë pengë i malë, jemi sinqertë, por nështë se kam fitu shumë trofe edhe me Tiranën edhe me Vllaznin, ma tjepër kupat edhe super kupat, por nuk asem kam e titullin kampion, sepse po ta kisha pas fiksim, do t'ishte kresisht e arritun. Lika, po ndë një derbi Shqipërie që juve ju kam betur në mendje dhe që nuk të le aroni asë njerë si ndeshje, qoftë në fanelën e Vllaznis apo qoftë edhe atë Tiranës? Cila është? Janë bërë shumë neshet bukra, por të më drejtë e një që më kam me të menje, e kam përmend këtë edhe pak koma përpare në një intervjis, është një neshet që ja bërë në Shkodër, po pjesa parë dhe me thonë, marej 2-0 për Vllaznin, unë atë ku isha me Tiranën, edhe pjesa dytë, më të krejtë loja, marej 2-2. Ishte një, tamën një klasike që e arritja të përshmërin e njërzve. Në Loro Borici? Po, Loro Borici. Tështë nuk jemi sigur të për vitin, por mendoj që duhet kënë kënë vitit 2011 apo 2012. Emocion e shumë të më dha në fakt garanton kjo super sfit. Me gjithë, Liga, jeni larguar nga futboli luajtur për të njësur një karierë tashmë si trajner. Ju jeni në skuadrën e Abu Dhabit, në Emiratet e Bashkuara Arabe. Çfarë niveli ka futboli atje? Ma për kisha i denë, thëmë të jemi sinqert, kisha i denë që nuk ka në i nivel shumë lartë, por që kam arrit me pa disa neshe, thëmë drejte, jo disa, po të jemi një neshe kam pa, që në ekipin e Seferit, me që në ka qëllu me najtë edhe shpeshtu, edhe në ka aftu për të pa një neshe, edhe thëmë drejte, në kam meti abitun, sepse kanë ba shumë hapa parë në futbol. Duke di që edhe këtu kanë financat janë shumë mira në aspektin, financiar edhe futboli pa diskutim që është krejt logike që ka për të bëha hapa para. A keni mundur që të flisni me Seferin base edhe për nivelin? Jina taku disa herë me që edhe njërë sportit dhe me thonë edhe futbolist është ju në rolin e trenjërit edhe kena diskutua, kena nëjtë shpesh edhe dhe me thonë është jati menimit edhe e ka pa që këtu është u janë të bëha hapa cilësorë. Në është ta kanë edhe në thosë dhe njësi konkurencë me Arabinë Saudite dhe dojnë si me arrit nivellin e tyne, por e kanë bëha pa para, mund të. Arabia Saudite në fakt ka afruar shumë yjet futbolit botëror, po në Emiratet e Bashkuara Arabe, ka nisur që të zbatojt kjo strategji? Po, ka lytarë dhe më tonë që janë me emër në futbolin botënor, në është ta Iniesta është taj pjani që edhe ka lojtarë tjerë dhe me thonë që kanë lujtë nivele nalta në Europë. Por gjithës si e shëfë që plani tyre është përshdo herë ma shumë tentojnë me për lojtarë që sërë. Ju vetë keni mundur që të takonin dhe njën nga futbolistë dhe njohur, Seferovic, apo... Jo, personalisht nuk kam mujtë me takonin një për e të një lojtarëve, të mi kam po që janë mërëna ligës Emiratë. Lika, pas eksperiencës në Emiratet e Bashkuar Arabe, me ndoni veten që një ditë riktheheni në Shqipëri pse jo si trajner? Thëmë drejten, kam qef me aprovu. Të një nërë ato ekipe që unë kam dhonë kontribut, shpresoj që një ditë ta kem mundësin për me tregu vedi se sa jam i aftë në rolin e trajnerit. Por gjithës e si nuk mund të thëmë diçka konkrete, sepse unë ka 6 mujë që jam shpëngullë tu edhe
thëmë drejten nga njerë nuk i djetë edhe si të marjeta, por pa diskutim që do t'ishte knasi për mu që në një të ofërt, dhe me thonë, në një të ofërt, unë ta kemë mundësin që ta drejtojnë një nërë të akive. Në fund dua ta mbyllim me një parashikim për derbin e Shqipërisë. Sa mendojnë që del? Një rezultat. Unë nuk shuhem për ne kështu bastëgji që ka gjetë rezultatet fikse. Ska problem, ne themi, pastaj a del apo nuk del? Menaj që do të ketë pak gola kja neshe, kam përshtypjen edhe në është ka për të fitu Vllaznia 1-0 dhe do shënoj bala. Do të ashojm Liga, unë të falenderoj shumë që isha pjesë atë dy sportit sot edhe të pres vetëm me lajmet të mira. Falemderit shumë, falemderit. Ju përshëndes.